Është publikuar identiteti 18 vjeçares e cila u gjet në derën e spitalit pas ia jetë në Kosovë. Mësohet se dy të rinj në Kosovë kanë lënë të vdekur 18 vjeçarin Marigona Osmani në derën e spitalit në Ferizaj, pasi e kanë dhënuar fizikisht dhe si pasojë goditjeve kanë ndëruar jetë. Policia ka arrestuar një nga personat e dyshuar shtetasin AS 32 vjeç dhe ka shpallur në kërkim shtetasin DK. Dy të rinjt janë kapur nga pamjet e kamerave të sigurisë ku lënë 18 vjeçarin pas ia jetë në dyert e spitalit e pastaj largohen me një makinë Audi A8 me targa zviceriane me ngjyrë të zezë. Mësohet se për të dyshuarin AS 32 vjeçar është dhënë masa e ndalimit për 48 orë, ndërsa sipas prokurorisë AS dyshohet se ka kryer veprën penale vrasje rënd bashkë me të dyshuarin DK. Trupi i pajetit viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë për ekzaminim.